Rojtnja, gjenocit Izraelin nga i Palestines. E shërë, do dhe ullin ndërkajsh e do të rishikoj edhe Donald Trump pra edhe ndimën humanitare për Gazën dhe Palestinezët? Po ndimën humanitare Palestinezëve e furnizon OKB-ja. Shteti Amerikan nuk paguhan antarësin e saj në OKB, çdo shtet është i detyruar që të hapë një shumë parash në OKB, pra Amerikanët nuk marrin pjesë aty, dhe Rusia, Kina, Turqia, Irani, të gjitha ata çka paguajnë në përmjet OKB-s, në përmjet Egjiptit, shumë me vështërsi të më dha, hynë do një kamion me mjell, dhe kuptohet që Trump këta 2 muaj e gjysë nuk do të ndërhy, dhe do të gëzoheshte nëse arrinë që Netanyahu ta fitoj betejen në Gaza, po si kur thash, nuk, për mendimin tim, nuk do t'i arrinë këta 2 muaj e gjysë, dhe kur do të vjen në pushtet, kuptohet që do t'a shqyqoj edhe çështjen humanitare, për shkak se se cili që ka ndihmon që në Gaza të bëhet gjenocidi, do të konsiderohet edhe si pjesëmarrës në gjenocid, dhe sikur Netanyahu i është hapur akt akuzë penale për krime lufte, mund të vi situata që edhe Trumpit në një të ardhme të hapet kundër ti një padik për krime të lufte, për shkak se e mbështet qeverinë e Izraelit për të kryer gjenocid. E qartë, mirë zë Daudi, për të mbyllur, sepse jemi në fund tashmë, si do ndikojë ndërkaq pra edhe Trump në marrëdhëniet e ndërlikuara mes Izraelit, por edhe vendeve me ndikim iranian? Tani vendet me ndikim iranian kush janë? Është Jemeni, është Libani, është Iraku, është Siria. Pra, si duket, Irani ka ndikim të madh në lindjen e mesme. Vendet me ndikim amerikan është Izraeli, është Egjipti, është Arabia Saudite, është Jordani, sidomos. Pra, shqyqojmë që bëhet luft për hapjen e influencës, dhe kuptohet që në këtë luft do të fitojnë muslimanët, për shkak se ata janë vendas, amerikanët janë të ardhur, të cilët kanë formuar një koloni, me kolon të cilët i sjellin nga Ukraina, nga Polonia dhe nga vendet të tjera, dhe thuajnë ata se ne jemi qifut, jemi pasardhas të kësaj toke. Po si duket, ky gjithë projekti cionist është duke dështuar, për shkak se e gjithë bota e shqyton më Izraelin si një koloni e cila vetëm i shfrytëzon interesat e përhapjes interesave amerikane, dhe mbështetet po ashtu nga disa shtete satelite arabe që janë të korruptuar, dhe besoj që popullate atyre shteteve, sidomos në Jordan, do të bëjnë presion të madhë ndaj qeverive të tyre që të largohen nga ndikimi amerikan dhe që ndihmojnë palestinezve dhe libanezve, dhe ardhmja e lindjes së mesme, si ka qenë në të ardhmen, do të jetë në duart e muslimanëve, dhe Trump dhe politika e tij dhe politika imperialiste amerikane do të dështojë, dhe ato do të përqendrohen në problemet e shtetit të tyre amerikan, që ta ruajnë ekonominë e Amerikës dhe mirëqenien e popullit amerikan, se përndryshe kuptohet që do të dështojnë dhe do të turprohen. Jo vetëm në lindjen e mesme, po edhe në Ukrainë, dhe nëse bëjnë në një sulm apo kriz me Kinën, pra do të dështojnë, nuk kanë kapacitet amerikanët që të luftojnë me gjithë botën. Vota ka ndryshuar, nuk është e njëjtë më.